Pasojat e luftës duke në çdo rrugë të qytetit Bakhmut në rajonin Donetsk. Bombardimet ruse janë intensive, ndërsa lufta mes Rusisë dhe Ukrainës po hyn në një fazë të re. Vëmendja është përqendruar në termocentralin bërthamor më të madh në Europë, i cili ndodhet në qytetin Zaporizhia. Ai është goditur nga një seri sulmesh. Forcat ruse dhe ukrainase fajsojnë njëra tjetrën. Çdo sulme e centraleve bërthamore është vetvrasje, shprehet shefi i OKB-s Antonio Guterres, duke shtuar se inspektorët ndërkombëtar duhet të lejohet të hyjnë më njëherë në centralin bërthamor. Ndërsa në Kiev, aktoria amerikane Jessica Chastain u bë ylli i fundit i Hollywoodit që vizitoi kryeqytetin, duke ndjekur edhe vizitat e mëparshme të Ben Stiller, Sean Penn dhe Angelina Jolie. Objektivi kryesor i Chastain ishte vizita në një spital të fëmijëve të smur me kancer. Presidenti Volodymyr Zelensky vazhdon të mirëpres vizitorë të famshëm, duke thënë se prania e tyre ekspozon gjendjen e vështirë në të cilën ndodhet populli i Ukrainas. Ndërkohë, tetanie të tjera janë larguar nga portet e detit të zi të Ukrainës, duke transportuar grur, vajule dielli dhe ngarkesa të tjera bujqësore. Dalja e anijeve është pjesë e marrëveshjes ndërmjetësuar nga Turqia dhe OKB muajin e kaluar për të zhbllokuar eksportet e vendit, një zhvillim i rëndësishëm diplomatik në 5 muaj luftë.